ajo që unë mund të them, derisa të shkojmë për të respektuar dhe procedurat e tjera deri në zgjedhjen në detyrë, është fakti që jam e mbushur plot mendje e zemër me një përgjegjshmëri të shtuar për të përmbushur maksimalisht të gjithë besimin dhe pritshmëritë që Partia Socialiste, kryetari i Partisë Socialiste, Zoti Edi Rama, pati në këtë përzgjedhje.